Kjo që s'do kërcen dhe asnjë. Bravo, Matilda, ja, kështu. Lenam, Flori, lenam, në more. Mi më gjesës, kjo. A, më gjesi. Jo, të hënave më gjesë nuk isha pa ndo një herë. Më gjesë. E, sa të rosh, do më sëshë do shohë. Shënë keni papar, jo. Falim dhe, Dizgen, falim dhe. Më gjesë, më gjesë. Duke shumë bukur sot, për fillim jave, je i freskët, kam bështypjen, e ke nisur javën në barë, apë. Po, po, pa tjetër shë po. Më barë se ne. E kam nisë me ju, kjo është ideja. Po, me ne është gjysma e ditës, është gjysma e lumëturis. Të djelen për e mbaj për vete. Është gjysma e lumëturis, ta nisësh me ne ditën. Super. Si ishte fundjavë? Më falë, Matilde. Si ishte fundjavë? Për jetë të pjusë edhe? Po, po. Mirë, mirë, mirë. Si që tha ashtu bë? Ashtu, e thire e energjin për javën e re? Po, po. Periud zbulimesh, periud kapjesh në befasi, u që s'ka ndodhur. Kapjesh në befasi? Kove të fundit me shenjat. Kush kapi kë? Do e themi rrugës. Do e themi rrugës. Me emra konkret? Po, me emra shenjash. Ja, me emra shenjash. Po, dërbardë. Me ndova se kishim në një dolarë për të bërë. Mirë, ja nisim pra bashkë. Pa tjetër. Tani nisim e dashin. Do kemi ndryshime pikërisht gjatë kësaj jave, duke qenë se ndryshon sezoni, kalojmë nga sezoni peshore në sezonin e akrepit, dhe kjo gjë na bën që të jemi pak më privat, më shumë duke mbrojtur privatësinë dhe sekretet tona. Peshorja na bën të ishim më social, tani akrepi do na bëjë të jemi më intim ndaj gjërave dhe do i thellojmë njohuritë tona lidhje me marrëdhënien që kemi, lidhur me njerëzit dhe me ata që na rrethojnë. Tani me dashin do ndikohet nga nevoja për të privatizuar deri diku dhe për të pastru energjin larg ngarkesave sociale, larg personave që i marrin energjin, në mënyrë që të jenë më të qetë me veten dhe më të shëndetshëm mbi gjitha, kështu që ka momenti që dashët të vendosin barriera dhe të mos lejojnë më që të trajtohen në forma nga më të ndryshmet për marrëdhënie që mund të kenë qenë abuzive nga ana emocionale flasim dhe të cilët nuk e kanë bërë mirë gjendjes mendore të dashit. Do jetë një periudhë mirë qoftë edhe për t'u shëruar edhe emocionalisht, por edhe për dashët që mbase kanë ndonjë problem shëndetësor. Ky do jetë moment kurimi, moment terapie, moment ku gjen zgjidhje ana shëndetësore e tyre. Puna vazhdon, si që kam thënë herën e kaluar, që do ishte mirë që të bënin ca ko pushim dhe të qetësohen. Kalojmë tek demët. Ajo që vjen tani tek demët është që do krijojnë një fokus të ri në çift, pra nga fokusin punë do e kthejnë më shumë fokusin në marrëdhënie në çift, qoftë për ata që nuk kanë pasur mirë marrëdhëniet me partnerët, qoftë për ata që pretendojnë të kenë një njohje të re, dhe po ashtu dhe për ata që janë ndarë dhe presin rikthime, do vi momenti ku demët do përballen dhe do mendojnë për shanset dyta, sepse nuk besoj që e shohin akoma jetën totalisht vetëm, pra duan ta kenë dikën në krah aktualisht dhe duan të investohen. Do shohësh ditë të bardha. Ore, unë kam hallin e punës, ti thot ditë bardha, kam 17 vjet që i shoh ditë të bardha kështu. Do fokusohet akoma më shumë demi thot në marrëdhënien në çift. Shumë mirë, më pëlqen të lum, dhe mi përshqipe dhe punën. Falim dhe të shajmë halin, në? Shqipe dhe punën, sa jo në intereson. Shqie ti për dhe. Pa tjetër, demi që do e kaloj fokusin aty, do të thotë që tek puna do e ketë vënë në vijë, në regu, pa. Do i realizohen. Tani, ka dhe më mirë gjithmonë për para, për të ardhura, për fitime, por të shumë të e gjës do e ketë të gatshme. E po mirë, mirë, më pëlqen atërë. Kalim tek binjakët. Tani me këta binjakët që ende nuk e kanë pasur të qartë pozicionin e tyre në karrierë dhe pozicionin punë, do vi momenti ku do qartësohen, sepse do i propozohen pozicione që i pëlqejnë, pozicione të larta, mund t'i propozohen ngritjen e tyre, dhe po ashtu mund të përfshihen në punë apo projekte të cilët janë fitimpruese. Ndaj, po nisin, le të themi, një mision të ri në karrierën e tyre, gjë që do i qoj lartë të më lartë binjakët dhe do i vlej për vitet e ardhshme. Momentalisht mund të jenë gjëra që janë të pa konkretizuara, mund të jenë gjëra që mund të thuet se janë thjesht ide apo thjesht fjalë,
Por tani që do fillojnë këto gjëra të ndodhin, do konkretizohet për herë më shumë dhe do bëhet diçka akoma më e fortë për punën e binjakëve. Po ja bëj skip dashurinë se nuk e shoh shumë dashuri, e shoh më shumë në plotësimin e kushteve, nevojave dhe të interesave të veta nga ana e stilit jetesës, karrierës, punës dhe të ardhurave. Dashuri vetëm zën ka ka pasur, vetëm paqartësi, vetëm mungesë qartësimi dhe konfuzion. Që nuk mendoj se e ka gjetë akoma atë shpirtin binjak që t'ia vlej dhe t'i përmendet. Keqe pas kanë binjakët. Kur shtyhet jeta pa çik dashuri? Apo e kanë të përkohshme? Dashuri kështu që nuk ja vlejnë kanë plot binjakët. Halli është për dashuri tamam. Ndonjë. Jo se këta tjerët e kanë gjetur, se të gjithë janë pak a shumë në krizë me anën emocionale. Gjithsesi, gaforret. Se si më duket mua gaforja? Apo kam përcaktim. Jam tu ndje veten që nuk po më ndodh asgjë që lidhet me shenjën time këto kohë. Gjithsesi do flas për. Kjo të shqetëson? Jo, fare. Por më ndodhin, po më ndodhin disa gjëra që lidhen me anët stabil, jo me anët emocionale, siç për shembull mund të shohim gaforre që janë ende duke vuajtur në çift. Pra, është diçka që për shembull mua s'më prek. Po nejse. Po dhe ato që nuk janë çift vuajnë, se vuajnë gjësit, se nuk kemi çift. Po po, gaforja po vuajnë në marrëdhënie, pra, me partnerin. Jo që po vuajnë me veten që pse kam këta, po do më thëmë pse nuk kam atë. Po. Kemi fati shpresë marrëzim me zi e gjetëm. Gjithsesi, gaforet kanë një fund të pa evitushëm në marrëdhënie. Mos më trëm tani. Po, ky që risku. Dhe më ka bërë përshtypje se unë gaforet i kam shumë pas vetes, po të vetmit dramatik që më kanë sharë mirë e mirë këto kohë kanë qenë gaforet, se nuk i leverdis fakti që i kam thënë se do kenë një ndarje, një fund të pa evitushëm, dhe është e vërtet, priten të kenë fund të ndarje të pa evitushme, sa do t'i pëlqeja për mos i pëlqeja dhe sa do sharaman të bëjnë gaforet, ky është kapitulli i radhës që vjen, sepse kanë qenë shumë të ngjitur pas dikujt apo pas diçkaje që e kanë parë vetë që nuk kanë marrë asgjë këmbim dhe prapë kanë vazhduar. Dhe në momentin që gjërat nga prapa skena do dalin në skenë, gaforet do i presi një ndarje e shpejtë. Ndoshta ato gaforet që mund të kenë shëndet peshkun, që mund të se përgjithësi që ndryshë. Jo, jo, shumica, kjo vjen nga gaforet. Tash, mund të jenë kaq dramatik. Mos e shoh. Jo, jo, vjen nga gaforet. Vjen nga gaforja. Do të thon, disa e kanë zgjedhur vetë të gjë, po disa do i di pa fitur. Nuk ndryshon dot universi. Edhe diçka që vjet re dhe thash deri në kaluar janë këto problemet pak a shumë shtetërore për gaforet që punojnë në shtet ose për gaforet që mund të kenë ndërmarrë rreziqe të ndryshme, mund të kenë dalë deri diku gabim ose në befasi në diçka. Është pak periudhë keqe ligjore, ndaj nuk duhet të rrezikojnë shumë. Okay. Do kaloj gafore e dashur, do kaloj. Vazhdojmë peshqit. Po, 5 vite. Ua, duhet të kishim filluar me peshqit në këtë. Po, po. Aty rri thuaj. Ti e rri premtimin ti se mbaj. Po, s'do i respektosh janë të tjera ti. Respektoj se të respektojnë. Pa tjetër, me zi po pres. Luani, sa e përket Luanit, është në një luft me pozicionin që donë të ketë në karrierë dhe në statusin financiar. Le të themi që do arritë të mbaj mirë balancën dhe do e fitoj këtë luft, edhe pse është ende i tensionuar nga stili jetesës, nga arritjet, nga sukseset që pretendon të arri dhe asaj që ka momentalisht. Por gjithsesi Luanin e kemi drejt ngritjes, kështu që nuk mund të kemi ankesa në këtë aspekt. Thjesht pastaj pjesa e dashurisë, gjë e cila ka qenë deri diku e mbyllur si situatë, tani mund të themi që vjen një moment më i mirë për ta, një moment më stabilizues, më për Luanët që do sqarohen, do kalojnë kohë më të mira, më kualitative dhe do e bëjnë përzgjedhjen e partnerëve, do janë shumë selektiv gjatë kohës që do bëjnë një përzgjedhje të tillë. Kalojmë tek Virgot. Sa i përket Virgove nuk kanë shumë ndryshime. E vetëmja gjë që
pritet dhe përmirësohet është kursimet dhe financat. Sa më shumë të kursejnë, ma dje aq më mirë do bëjnë. Kemi dhe një lloj zjerimi të rrjetit të tyre social, pra do marrin komunikime nga miqtë të cilët nuk i kanë dëgjuar për një farë kohe dhe këto rikthime miqësore le të themi kthehen për çështje nderi, për çështje bashkëpunimi, për projekte të reja, kështu mund të përfshihen diku dhe duhet të bëjnë aplikime për punë të reja nëse duan, sepse çfarëdo lloj gjëje që ata do bëjnë online nëpërmjet aplikimeve, do marrin ftesa për intervista dhe mund të aprovohen. Kalojmë tek peshoret. Tani udhtim, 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 asnjë udhtim deri tani. Asgjë. Se ti? A ka qenë për mua ky horoskop apo? Ndoshta dhe ti si unë nuk është se të kanë prekur shumë këto gjërat. Ndoshta. Edhe mund të jetë. Ka folur për tjetër. Gjithsesi tani kemi lek. Ja fol tani, ja la fosu paka. Ma pëlqeu më shumë. Po, është e vërtet keni rritje të ardhurave, do keni edhe ju nevojën për të kursyer sepse ju kanë lindur disa ide për të bler ca gjëra të mëdha që rrin ju a bëjnë me sy. Por rëndësia që është periudha kryesore për zhvilluar paran dhe për të bërë blerjet e duhura për komfortin dhe qefet tuaja si peshore. Sepse jeni peshoret janë mbretëreshat e shopping e modës, e blerjeve luksoze, kështu që nuk kemi ç'a i bëjmë. Si që do i marrin ato lek do i harxojnë, por rëndësia që do i marrin. Më thëmë ti marim një. Ti marim një erë të lutëm. Pret në i pasë në gënjet, më thua që do i ruash. Ti marim se dhe në ëndër, po në dalin këtë lekë. A pret në i pagesë të madhe? Që të paguaj, në i shpenzim të. Që të marrësh. Që të marrësh. Derën të hapur, do të alë. Kush nuk do të marrë. Për të mirat, edhe dritaret, madhe do i hesh vare, dyre dritare, vetëm të vinë të mirë. Ja, këshu me shoqërin do t'i prishim, me peshkun, me keforën. Ora, ku do i mbani ato që do ruan, i themun, jo këto që i keni përka. Pra ti do thua që do i ndash me ne. Urdra? Pra ti po thua që do i ndash me ne. Me peshkun, me gaforën, me këto, me ato. Pa tjetër, një brioche, një kafe, një tutje të hudë, dhe konsumojmë dhe një. Më thua që shumë. Pirofshë. Shiko, nga gjërat e vogla fillon. E di që ata këtej fare parashikimi dhe që ka gjë. Dhe t'ja japë një shenje që mund t'japi një përqindje më t'lartë. Si do që tjetë, ti ke dëshirë dhe japë është po universi ku t'ja jetë. Si nuk zela peshkun e shkret. Peshkun zelë halë për këto gjëra. Qa deshë, në folë, hapë gojën. Hapë të nëmëroj lekë. Hapë gojën dhe lutëm. Hapë gojën. Vetëm sol da paska. Shumë, da vashtë të bëzohë të gjimi lekësin. A kalëm ke shenja radhës se... A ty ku bie ka, Flori. Flori, për bëje ke lënë gabime. Fatë, fatë. Nese, ku jemi tani? Të peshorja, pra. Leku juaj, hiku leku juaj tani. Po tjetër shkemi. Se si që do ju vi, do ju hiki. Peshore të citat kanë në mardhënje toksike, do i qëtësot situata, shushur zotit dhe nuk do kënë shumë zënka. Kalojmë tek akrepët. Po të ke, o të ke? Po së të pritët mu? Kalojmë tek... Te akrepët të lutëm, jepi vëmëndje se më kam bërë namin sa akrep, pse kalon të i shpit. Pra akrepat vjen sezoni, do vinë periudha ditlindjeve, periudha e dhuratave, do kënë gjëra... pak më pozitive dhe pak më shumë nga jo monotonia grishë, akrepët mund të kemë përjetuar, do zhvillojnë financa dhe do marrin vëmëndje, po më të favorizuarit janë akrepët që janë për njohje të reja dhe jo akrepët që janë në qift, sepse është pak periudhe halakatur për ata, kështë që ata që kanë njohje të reja e përjetojnë më mirë këtë lojt tranzicioni që do vi. Kalojmë tek shigjetarët. Ndërkohë, për parë se kalojmë në shigjetarë, bëjmë dje të gjitha ta që janë duke në ndjekur 04-22-56-04-9, numër joni telefonit, vetëm pas pak do të flasim me mjeshtrin, pas i të mbaroj peshku, sigurisht. Sigurisht, do e respektim dhe rinë fund. Shigjetarët, për shigjetarët kemi një periudhë të mirë bashkëpunimesh, do kemë bashkëpunime ndoshta me miqësi, ndoshta me kolegë pune, po për të bërë gjëra që janë të avancuara dhe fitimprurëse, do kemë favore shigjetarët që bëjnë punë online, do kemë po ashtu favor shigjetarët që mund që presin të bëhen viral në media, në rrjetet sociale. Pra për ata që kanë një profil të tillë dhe duan të zhvillojnë anën e tyre profesionale dhe karrierën. Kjo është më kryesorja për ta, pastaj nëse flasim për dashurinë, ashtu siç janë qetësuar gjakat, ashtu edhe janë agravuar, një marrëdhënie që nuk është shumë e qartë dhe shumë e saktë se ku janë me pozicionet e tyre, shigjetarët po përpiqen të ruajnë sa më shumë gjak ftohtësinë që të mos bëjnë veprime të nxituara dhe kjo periudhë po i sfidon mjaftueshëm në lidhje me dashurinë
Dhe më vjen deri diku keq për këtë gjë, por e ka në dorë vetë vazhdimsinë e kësaj gjëje. Kalojm tek britsjapët. Se përket britsjapëve mund të ndodhi që të kapen në një farë forme mat, ose të kapin vetë britsjapët mat situata të prapaskenave dhe çfarë mund të jetë bërë apo thënë pa dijenin e diçkaje, mund të kapin mat situata që kanë ndodhur pa dijenin e tyre, ose ata vetë i ndodhi një gjë e tillë, pra fati nuk do të jetë shumë favorizues për çiftet dhe për ata që kanë një marrëdhënie deri diku, do thua intrigante, pra që nuk janë në një marrëdhënie shumë të sinqertë, por mbizotrohet nga zënka dhe toksiciteti. Gjithsesi, do jetë një periudhë pak presionuese sepse britsjapi do jetë qendër e vëmendjes për veprimet që bën dhe do kapet në çdo lëvizje që bën dhe mund të ketë njerëz që duan ta nxjerrin keq për çdo gjë dhe kjo mund t'i stresojë mjaftueshëm, kështu që duhet të jenë super vigjilent dhe ta marrin situatën në kontroll. Kalojmë tek ujorët. Për sa i përket ujorave, di të them që ashtu kanë pasur shumë fat siç unë i kam dhënë mjaftueshëm kredit të ujorave, po kanë pasur edhe shumë situata aksidentale dhe situata deri diku terse që i kanë përndjekur, siç mund të themi aksidente të papritura, ngjarje që mund të kenë shkuar keq papritur, plane të prishura. Mendoj që tani do vi momenti që akrepi do i vendosi mirë ato planet, ato selektimet që do bëj për gjërat që do të bëjnë vazhdimsi dhe do jetë në një rrugë le të themi pak më të mbar, sepse shpërthimet më të mëdha ujori nuk i ka dhënë akoma. Kur i ka? Po, si thua për janarin për shkurtin? Vitin tjetër, thua ti? Vitin tjetër i bie, po jo pas 12 muajsh. Sa larg i bie, pas një vitin, një janar, një vit larg. Po sa mbuaj të ndajnë, llogaritë pak? Shiko, po, ka një aspekt psikologjik që thua një janar, dhe të janari duket si një vit i tërë. Po, po. Mund t'i edhe një dit diferenca, prap ashtu të bie. Prap, po. Ti thua 2025-ën. Po, po, vërtet. Po lëre pse më me llaka, do un bëra fjalë kur ishte peshorja për të thënë. Po ashtu jori akoma s'ke mbritur të peshë. Argumentin do e gjen. Po është shëndenti, më intereson. Gjithmonë nga veti. Edhe pak përmirësim dashuri mund të kemi për ujorin, po kanë marr pak si për poshtë këta partnerët e ujorave, nuk po sillen shumë mirë. Sot. Kalojmë dhe tek peshqit. Më të marrë fryma me arë deri këtu. Ta një që erë dhe s'po fitet më se... Bum, bum, ta një u zgjua dhe ju zgeni. Te peshqit u zgjua. Po, mund të themi që ke dashi, mund të dhe të mos jem shumë koshient, po ke peshku jam... Ku e ku? Tu e ku peshqit. Përsa i përket peshqve, e di që ta shi peshqit dhe fillojnë të kenë lëvizje punë, udhtime, edhe gjëra kështu. Për posa asaj punës për pasken që kanë thënë që do e bëjnë, kjo gjë do vi më shumë ti në jetë, pra peshi do projektet apo planet që kanë do i vinë më shumë ti në jetë, tani do i shfaqe njerëzit dhe mundësit që do i hapin dyert për të eksploruar gjëra të reja, rrugtime të reja, ose porta të reja fitim prurëse që janë në leverdin e peshve. Kështu që qash kryesoria është që do dilni nga guaska, sepse peshit janë shumë në stabilitet dhe në guaskën e tyre dhe thuaj se përgjatë gjithë vitit nuk kanë dalë shumë. Tani do vi momenti që do dalin dhe do dalin duke shkëlqyer në një farë forme, sepse do dinë se ku do shkojnë dhe çfarë do bëjnë. Kjo është gjë e mirë për jetën, për karrierën, për udhëtimet, po edhe për njohjet e reja. Kujdes mos bini në për aventura, se kemi thënë që peshqit e kanë ndarë mendjen o për seriozisht o hiç fare. E kanë ndarë mendjen për të marrë për shtëpi këtë vit. Do martohesh? Jo, prapë se kam plan, prapë se kam plan. Po gjithë ky lek, ku do i çosh gjithë këto projekte? Kur marrësh telefon ku je dhe them Matilda, më lidh me live. Do të shpenzosh për Darsëm. Ja, ja, Darsëm s'kam. Living your life o sot. Tani në Tiranë dhe që po evropianizohemi shumë si shtet dhe po ngjojmë pafund, ky nuk është evropianizim, po nese, le të mendojmë ashtu. Po shohim shumë raste të këtyre që janë të martuar dhe prap kanë marrëdhënie, kryen marrëdhënie të dy fishta, më thënë. Ja, të pyesim telefonuesin për shembull, nëse është i martuar, a do bënte një dasëm të dytë? Ta them deri në fund që mos m'ngeli kështu. Se di që telefonuesi shkret po pret. Po doja të thoja këtë dhe po imagjinoja tash i poftisja për peshqit. Për seriozisht, imagjino Flori për të martu për dytën herë apo ndonjë peshk tjetër që shikos se jam vetëm për seriozisht, ëh. Ndërkohë i martuar. Po Flor.
Po pse më shembull mua, pse më Po më që e peshku me peshit, jo se e kisha me ty. Ta, i tha, edhe ndonjë pesh tjetër. Gjithsesi, kemi telefonuesin e parë sa i përket rubrikës horoskopit. Mirëmëngjes. Po. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Faleminderit. Interesohem për Jan Binjaku, 25 maj 1993. Po punon për pjesën personale. Po, na bëj diçka më specifike se unë të përgjithshme i thash, domethënë për pjesën e punës dhe e bëra tek parashikimi. Mbase diçka që ti don të e ke fokusin më të lartë. Fokusi më i lartë, okay, edhe ca problematika të vogla kemi në punë, por edhe te pjesa personale nuk është se kemi ndonjë zhvillim. Shumë. Nuk e dëgjoj shumë mirë. Nuk kemi ndonjë zhvillim në anën personale. Pak volumin. E ka pak shumë me radar her pas here. Po, personale. Unë thash që tek dashuria që po, unë kam përshtypjen se ti je ndar nga dikush dhe gjërat janë pak si najër edhe jeni edhe sjeni. Apo nuk është ky rasti? Jo, jo. Shumë e largët situatë, shumë e largët. Po konkretisht për shembull çfarë t'intereson? Pra pyetja se edhe ju zgjeni e ka të paqartë. Do të dish se kur mund të ndryshosh dashuria, dashuria. A do ta gjej fatin? Kur do ta gjej Binjaku fatin? Mendoj që Binjaku e ka në dorë vetë sepse për sa ka humbur kohë me raste që i ka parë që nuk janë të vlefshme, nëse do doj t'i hapi portat për njohje të reja, do ju vin edhe në formën e në thonjza shkesit, po mund të vin edhe në përmjet vetë vetës tënde, pra rrjeteve sociale, apo të dalur, sepse është viti juaj dhe jeni një periud që ju binin në sy më shumë se kur. Ky është viti Binjakëve. Ndaj mundësi do jenë duke trokitur kudo, thjesht ju duhet të hapini sytë që t'i shikoni, se mbase janë aty prezente. Në rregull, mirë ju zgjen. Të falenderoj, Binjakun do ta dëgjoj pastaj kur ta hini në YouTube. Po. Ah, nuk e pas ke ngjuar. Okej, faleminderit. Faleminderit, ditë të mbar. Është interesante. Faleminderit. Interesante ndonjë kur kërkon fatin dhe e kërkon shtrirë në divan në shtëpi. Duhet të dalë, është një është bë shoqëri të reja, të njohësh. Po mirë, për shembull rasti konkret besoj vajza edhe mund të dalë. Nuk po themi, unë nuk e di në ka dalë ose jo, po ka për shembull raste që ti si s'po mdel ky fati. Po ku po e kërkon në frigorifer? Njerëzit që i bëjmë pyetjet e tilla janë zakonisht në divan, sepse nuk ma do mendja që po të eksplorosh nuk gjen. Çfarë të eksplorosh për shembull? Në lidhje me fatin për shembull. Në lidhje me fatin. Në lidhje me një partner. Në lidhje me kriteret që do të kesh. A, eksploroni internet. Po lloj-lloj. Ose e gjën në frigorifer, hap deri në frigorifer dhe gjën dashurinë e jetës. Sa ti një hurm. E ftohtë. Dego, jam kurioz se ç'do bëjmë, do të vazhdojmë me telefonatat apo do të vazhdojmë me Vox Popin, ngelet për të vendosur dhe u vendos. E kemi vendosur, kemi vendosur. Do vazhdojmë me pyetje kështu. E ditës sotme. Një pyetje 1 milion dollarshe. O Hyzgen, përpara se të largosh dhe përpara se ne të japim materiale. Të marrim një mendim. Një përjetim. Për ty jeta është më e lumtur në qytet apo në fshat? Ka pa përgatitur. Sikur të kishte ndonjë fshat të bukur që të mos se kisha shumë larg të vija deri në RTS, po për Zotin relax i madh. Jeta është më e bukur në fshat sepse energjia është më e gjallë, kemi lidhjen me natyrën, lidhjen me tokën, kemi ajrin e pastër, se po e bëj tani si diturinë natyre. Po ideja është që në momentin që ke këto lloj elementësh dhe po marrim rastin që i ke të gjitha ushqimet bio e të gjitha kushtet e një fshati, ti je në jetën tënde më të mirë, sepse truri është më i shëndetshëm. Dhe kështu që automatikisht do na prodhoj më shumë dopaminë dhe lumturi. Kështu thua ti, po ç'thon qytetarët në fakt në mikrofonin e Radio Televizionit Shqiptar për Mirëmëngjes Shqipëri, një intervistë kjo e realizuar nga Angeli Dikolli me pyetjen ku është jetesa më e lumtur, në qytet apo në fshat? Dicheni tani.